Imigracioni hebrej dhe shtënia në dorë tokës janë në zemër të tensioneve komunale në Palestinë. Objektivi sionist ishte të shtojë popullsia hebreje mandatit britanik nëpërmjet imigracionit pa kufizuar, për të patur kështu një pretendim të besueshëm për ekzistencën e një atdheu kombëtar. Sionizmi në fakt ishte një projekt i kolonializmit të ardhasakëve, të ndërmarrë në kurriz të popullsisë lokale arabe. Arabët e Palestinës e kuptuan se synimet sioniste kërcënonin pikërisht ekzistencën e tyre dhe i kundërshtuan ato duke u përpjekur të negociojnë me Britaninë për ta kufizuar imigracionin dhe kalimin në tjetër dorë të tokës. Kur kjo taktik dështoi, ata u kthyen nga revolta armatosur. Imigracioni hebrej në Palestinë u krye në një seri valësh të quajtura Aliyah. Dy të parat qenë përpara luftës së parë botërore. E treta, nga 1919 në 1923 u përbë nga rreth 30.000 imigrantë kryesisht nga Europa lindore. Një numër tjetër prej 50.000 imigrantësh, më së pari nga Polonia, arritën në Aliyah'n e 4 midis viteve 1924 dhe 1926. Prurja e emigrantëve u ngadalsua më pas në mënyrë të konsiderueshme deri në vitin 1933, kur ngritja e Hitlerit dhe Partisë Naziste e shpejtoi ikjen e mijëra hebrejve nga Gjermania dhe Europa qendrore. Ndonse shumë prej këtyre refugjatëve nuk ishin sionist, kuotat kufizuese të imigracionit të imponuara nga vende të tilla si Shtetet e Bashkuara dhe Kanadaja i detyruan ata të kërkojnë strehë në Palestinë.